Se më thonë për ty që ti ha tre pjatë makaronë në ditë. Pica. Jam çudit kokë më ve. Makaroni është produkt ushqimor i domosdoshëm për ju. Jo të ha tre pjatë, katër pjatë. Një, dy, tre, katër. Propon të tjere. A të më ngel dorë, ha? Dakord. Deri ka i, shok shkurt e dy. Këto e, ec, ec, ec. Jo, jo. Ec, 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 ec. Haj, kaka. Ba, ba, ba. Vazhdo. Ha, bukur, bukur. Ja, ja, me kokë me. E çu bëti? Çu bëti? Kaka, ja, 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 i fut para, i fut para, i fut para, i fut para. Hajde me topi.